2% e ka sot Europa, mesatarisht, ku ka vënde që e kanë vetëm kërkimin shkencor, 5% të GDP-s, vetëm kërkimin shkencor. 2% të GDP-s, mesatarisht europiane, e kërkimin shkencor. Ne jemi kërkim dhe zhvillim. 0.2%. Por, në këtë 2% e GDP-s qëhet, nuk deli gjithi nga bugjeti i shtetit. 2/3 deli nga biznesi. Dhe kjo është një element tjetër që është mirë që ta mendoj Ministria e Arsimit. Se si do lidhim biznesin me universitetin? Si do lidhim biznesin me të gjithë aktorët arsimor, edhe me arsimin profesional, edhe me arsimin që po, si mfalë, e diplomat dhe dyvjeqare? Si mund të lidhet interesi biznesit me arsimin me universitetin, kur biznesi nuk është i orientuar në industrit prodhuse? Atere, kjo është problem. Pse nuk është interesuar, tani vim në një çështje ekonomike, që unë e quaj ekonomia e dijes, pse nuk është interesuar biznesi në çështje prodhuse? Sepse ti të futesh në një industri të re, në një sektor të ri, ka nune profesori që ajmë eksternalitete, të cilat pa undihmuar nga qeveria, se cilët do t'jen këta sektor të cilët ne do të zhvillojmë, dhe cilët do t'jen këta sektor që kanë vëmëndjen e qeveris, ku qeveria mund të mbuloj deri diku eksternalitetet, pra ta hapa të rrugën që biznesit futet, pse kemi ne sot restorante, ndërtim, trekti, hoteleri, sepse aty janë zero eksternalitetet, e ka hapur dikush atë rrug, dihet se kush janë kostot edhe cilat janë rrisjet, dhe të gjithë kalojnë tek ajo rrug. Pra, problemi tjetër fillon që del, nuk i takon vetëm ministres arsimit, i takon kryeministrit, ministrit finansave, të ekonomisë,